Knuri, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, flet pas asambles. Hajmë me shtyrë, shtyrë. Ja, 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 në rregullim. Atëre, faleminderit që na ndoqët në këtë zhvillim të asambles kombëtare të Partisë Socialiste, pasi keni qëndruar pjesën më të madhe të kohës me ne. Natyrshëm pjesa e dytë e sesionit është ishte një mbledhje organizative ku u diskutua, u prezantua ndryshimet në aktet rregullatore të Partisë Socialiste, në udhëzimet e reja që bëjnë të mundur fillimin e këtij procesi të riorganizimit, gjë që e bën publike edhe dje unë personi, po dhe sot kryeministri dhe kryetari i partisë në lidhje me procesin ku po hyn Partia Socialiste deri në periudhën e zgjedhjeve vendore, pasi stacioni i madh politik i joni dhe që jam i bindur do kurzohet me një sukses të madh elektoral, do të jenë zgjedhjet vendore të vitit tjetër. Kështu që pjesa e dytë që media nuk ishte prezente, kishte të bënte më shumë me pjesën organizative, ku miratuan të gjitha aktet, u miratuan disa vendime të domosdoshme për funksionimin e partisë dhe mbledhja u mbyll me sukses ku nuk pati asnjë lloj kundërshtimi dhe u miratuan të gjitha aktet siç ishin përgatitur nga grupi i punës. Dhe këtë javë fillon procesi dhe zbritja në teren e komisionit i cili do të merret me procesin e identifikimit të kryetarëve të Partisë Socialiste, të kandidatëve, një proces i hapur për çdo antar partie që e ndjen nevojshme të drejtojë Partinë Socialiste Vendore dhe ku do të ketë platforma komunikimi dhe mbi të gjitha paraqitje nga ana e tyre e gjithë vizionit të drejtimit të partisë në të gjitha nivelet vendore. Kjo do të jetë hapi i parë. Ngritja e sekretariatit ekzekutiv prapë në nivel vendor, e cili do të përfundojë edhe këtu deri në periudhën e fund qershorit fillimit korriku, pra do të kemi të gjithë strukturën e re, qoftë politike, qoftë menaxheriale administrative në të gjitha degët e Shqipërisë. Dhe më vonë, që është faza tjetër e programit politik të Partisë Socialiste, do të jetë krijimi i strukturës së koordinatorëve elektoral, ngritja e platformës së koordinimit elektoral dhe ndërtimi i procesit për zgjedhjet e ardhshme vendore nga ana e strukturave të Partisë Socialiste, por tashmë edhe me forcat shtuar që janë koordinatorët elektoral. Pra, pak a shumë këto janë vendimarrjet e marrë dhe unë këto doja të ndaja me ju sot. Nuk e di nëse kanë një pyetje për këto, po besoj se janë të qartë. Duket normale që kryeministri Rama kërcënon strukturën e posaçme antikorrupsion. Ju lutem unë isha këtu për të komunikuar vendimarrjet e partisë, ju do të keni rastin ta pyesni vet kundër kryetarin e partisë dhe kryeministrin. Kryeministri është drejtuesi i forcës së majorancës dhe drejtuesi ekzekutiv i këtij vendi dhe ai jep mesazhet e tij politike për ata që duan të dëgjojnë dhe të kuptojnë. Faleminderit. Faleminderit.